Po, doktoresh Bardha, cilat janë ato simptomat e para që unë, ose gjithë pacient tjetër që po na shikon momentalin, mund ta di që një barë që sa po ka marë, po i shkakton një alergji? Dihet, kemi raste kur bari në dozën e parë, po të kemë tjetë një informacion, për herë të parë, asë një medikament nuk, nuk të kur e përdojt për herë të parë. Nuk të, për arsye se nuk kiti limfocite memoriale, nuk janë kriju antitrupat për me shfaq një reakcion të tilë. Duhet mu sensibilizu organizmi me marë disa herë, do të thotë në intervale të ndryshme kohore, për me stimulu sistemin imunitar, për me reagu në të ardhmen. E që ka ndodhësh? Në rastin, kemi raste, kur në dozën e parë, për shambull të medikamentet me natyrë, familjen të antibiotikve për marim, që është më e njofër për opinionin, e mërë një amoxiklava, ampicilin, qëfar do që tjetë, në tabletën e parë, mas 20 minutave, apo gjysore, ndodhe dhe tipi vëndshëm, që i ge vartë si tjetë, për të manifestohet pas një 6 atorve. Manifestohet me një skuqet ftyrës, krumje e durve, është fenomen, edhe shkutave, shupljaka e duarve, shkutat e këmve, manifestohet në ndryshime në lëkur në form të puqrave. Apo ajtje të buzës, të syve, të gjenitaleve, jashtëqitje, fillojnë të vjellurat, po rallë, rallë manifestohen me ngritje të temperaturës. Kështu që nuk bënd të neglizhohen në këto situata. Do të thotë, mas përdorimit të ndonje medikamenti, si të vrenë ndryshimet të tila, duhet pacientit të shkruj apo të ketë në regjistrin e vetë, se të ne vinë, për shambull se pëdallë prej temës në temë, vinë për diagnostik në antibiotik, ko marrë mi botesit alergjisë, në qka ki marrë valasit. E tani, me qfar baze, se ki një morit madhë, do me thonë, një numër të madhë të antibiotikve cilin me testu. Mandej, duhet jemi shumë të kujdesshëm, për arsye se nëse ka pas një reakcion të fuqishëm, një medikament, si pas FDA-s, për shambull nëse në penicilina, apo të valospërine, ka pas një reakcion me frymëzonje, është dosh me në emergjens të trajtohet, pas taj të është indikuar edhe hospitalizimit e ne të për cilët edhe një 3-4 dhe sa të regulohen parametrat e gjendja e përgjithshme shëndetësore, në këto raste duhet të jemi të vëmendshëm për arsye se nuk guxojmë me testu, se në provokimin tjetër mundet me pësu me fatalitet. Apo? Po, kështu që gjithmonë duhet një alergolog, që është pun decidivisht alergologut, duhet jetë shumë, shumë i kujdesshëm, shumë vigilant në të dhënat anamnestike, në marjen e informacionit me shumë pikpëri gjatë intervistës të themi të pacientit. Intervalin kohor, masave ka ndodhë, cila dozë ka qenë, a ka qenë hera parë, apo ka pas epizodet të një pasnjeshme. Që në rast konkret, kem pas një pacientin të cilin akoma e kemi të hospitalizum, e ka di që në diklofen. Është alergji? Është alergji. E ka marë? Ka marë edhe që është ma e keqe preparatin formë supozitorje, që hynë me njerë në qarkullim gjakut, edhe ka përfundu në urgjens me ulljet saturimit që ka qenë mjaft jetë kërcnuse. Kështu që nuk bën me reziku edhe të neglizhohen reakcionet medikamentoze që zakonisht tojnë hajtë se herën e parë më ka bo se ka qenë bajat. Pa fat. Jo, pikresht nëse është një preparat pa fat, nuk të mbytë. Se vetëm i ullët, i ullët efikasiteti, forca e veprimit, i ullët, mirë po mundësia me të dhonë reakcion alergjik është më e vogël se aj preparati cili është me afat, edhe pse nuk kemi has në praktikën ton me ndodhë që nga ka ardhë me ndonje pacient pa afat, do me thonë në mënyrë të dokumentume me pas preparatin me veti, vetëm me analizë kështu parime gojore, të themi. Qysh ka thonë? Pa baza, do të thotë, të dokumentuara. E qartë.